a më lejohet të fali namaz natë vetëm një natë në javë, sepse nuk mund të fali çdo natë për shkak se kur më shregullohet gjumi më shkakton probleme shëndetësore. Dhe namazi natësh është sunet, po edhe nëse nuk e fal kur, do të thonë se je duke bërë ka gjuna, ose je duke treguar pa bindur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Mirë, po është një prej adhurimeve më të mira që mundet të bëj mas farzeve, namazeve farz, më fal natën, më shumë me lut Allahun, me përmend Allahun, më fal, me qëndruan kam për hir të Allahut, me lexu Kur'an. Sa pejgamberi sa më ka thënë aleikum bi qiyamil layl, ka thënë përmbajuni namazit natës. Se kjo ka thënë është ka qenë shprehje e njerëzve të mirë para juve. Ai ka përmendur se e largon smundjen nga trupi, e ka përmendur dobi të shumta, i fshin gjunahet. Edhe ka thënë për Abdullah ibn Umerin radhiyallahu anhuma, ni'ma ar-rajul Abdullah, sa burri i mirë është Abdullah law kana yusalli bil-layl, sikur të falej natën. Edhe tash kur e kanë ikë Abdullah ibn Umeri thotë ma kur nuk e humlan namazin e natës. Disa ka dek, ma kur se kanë. Po është adhurim madhështor dhe që domon vetëm ata njerëz që janë tamam serioz, kapun shumë për feje, e kryjnë ato. Mirë po, nëse një njerëz falet, nuk mund të thonë se ai është gjunaqar. Se fetarisht nuk kërkohen mirë obligative çka priteje kjo. Kështu si ti njeri falet vëllazër, mbas shikon nëse ty shkakton domethënë çrregullim xhumi, falu para se më ra me flejt. Se shikon vëllazër, nuk mundesh ti, e kum përmend këtë edhe më herët, me kanë i rregull në diçka nëse nuk e ke mësuar, nuk e ka bërë shprehi, nuk e ke ushtruar veten para prakisht. Për shembull, dëshiron me kanë i koncentruar namaz, mu fal me për ulje, me koncentrim, nuk mundesh për me një herë ashtu. Se i ki disa pengesa përpara që duhet me i largu. Për shembull, duhet me hek gjunat, duhet me hek gjanat e kota. Allah thotë qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Vetë kanë shpëtuar besimtarët, cilët janë të përulur namazin e tyre. Shkon më një herë që thotë Allah walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, cilët largon pe gjanave të kota. Kanë ndërlidh për ulje namaz me largimin nga gjanat e kota. Dëshiron me kanë i për ulur namaz largohu nga gjanat e kota. Gjunahet, po edhe humbja e kohës kot. Këto janë pengesë. Shpërqendrojnë. E kjo lyp kohë, lyp mund, lyp sakrificë. Çta ka pas prej selefëve që 20 vjet thotë jam mundu me një kënaqësi namaz. E kum luftu veten 20 vjet. Thotë 20 vjet tjera ju më kënaq tani. Gjithmonë do të më pas, domthon përpjekje, luftë, mund sakrificë. Nuk mundesh për më një herë. Ti ndoshta fillon ashtu po dështon mas një kohë. Një namaz dy i fal, po s'mundesh gjithë, se nuk e shpirti nuk ngon, nuk nështrohet. Edhe kështu namaz natës. Njeri i cili vëllazër ka probleme, për shembull, mu fal natën, priton. Me prish gjumin, i shregullohet gjumi apo demelia sene, mundohu me mësu nefsin ton, mu fal para se më ra me flejt, nuk ka të keqe. E fal Yasin me xhamat, kthehen në shtëpi. Falu më herë mas Yasis. Fal 2 rekate, s'ka gale. I fal çashtu 1 muaj, 2 muaj, mas një kohë i shton edhe 2 tjera. Vazhdon çashtu. Mas një kohë i shton edhe 2 tjera. Tani fillon ka pak lexon Kur'an më shumë, i zgat rukute edhe sejdë. Shkon domosdoshmë duke çka e mësu veten. Mas një kohë kur je domosdoshmë bash stabil këta, pak e shtyn pak më vonë namazin, pak më vonë, derisa të arrish domosdoshmë atë formën që ato që e dëshiron.